Në orën bashkë sot takimi kurti fuqish me ndërmjetësimin e zyrtarëve të lartë të BE në tryezë është aneksi zbatimit të planit evropian për normalizimin e marrëdhënieve dypalëshe. ABC News siguron dokumentin me 8 pika që diskutohet. Udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë kanë pranuar në parim propozimin e BE në takimin e mbajtur në fund të shkurtit në Bruksel. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara lëshuan dje ultimatumin e fundit në tavolinën e Kurtit dhe Vučić me zë të unifikuar Serbia dhe Kosova paralajmërohen se nëse nuk vendosin firmën sot në Ohër, do të përjashtohen nga proceset integruese, do të izolohen dhe do të rrezikojnë trazira të brendshme. ABC News siguron dokumentin non paper që u është lënë atyre në tavolinë. Celibashi regjistron koalicionin Bashk fitojnë pa pjesëmarrjen e PD, në të do t'jen vetëm PL, PBD1 dhe PDK. Partia e Liris nuk pranoi ta korrigjonte apo pastronte vetë kërkesën. KQZ miratoi koalicionin tjetër të Berishës. Altin Morina, shefi i stërvitjes në repartin Renea, deklaroi sot në gjykatë se paratë që u gjetën në makinë kishte marrë nga një biznesmen 30 minuta përpara arrestimit dhe deklaroi se ishte i gatshëm të bashkëpunonte me prokurorinë. Ai akuzohet për pastrim parash. Përshëndetje sërish të gjithëve, do t'jeni me mua si probitrin edicionin informativ të orës 12 në ekranin ABC News dhe ndalimit e këshvillimet e fundit sa i takon aktualitetit politik dhe se çfar prodhoi mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve sa i takon regjistrimit Partisë Demokratike po edhe dy koalicioneve. Në lidhje të drejtë për drejtë do të kem kolegen e Sona Ekonomi e cila e ka ndjekur nga afër këto zhvillime në mbledhjen e KQZ. Vendimet më të fundit më specifikisht sa i takon KQZ ditën e sotme. Po, aktualisht, pas shpinës time mbledhja vazhdon, është duke u diskutuar kërkesa për regjistrimin e Partisë Demokratike si pjesëmarrëse në 14 maj, një kërkesë që bazohet tashmë në vendimin e kasës që pranoi të regjistrohet vendon edhe pa firmën e Bashës, por kjo kërkesë është duke u kundërshtuar aktualisht nga Partia e Lirisë dhe nga i përfaqësues Berishës, që thonë se për sa kohë ata kanë ndërmend të dërgojnë këtë çështje në kolegjin zgjedhor, PD nuk duhet regjistruar në zgjedhje, por komisioneri mendon ndryshe dhe nga çast në çast do të zyrtarizohet edhe regjistrimi i PD-s me kryetar të komanduar Egrin Alibeaj si pjesëmarrës në 14 maj. Gjithsesi, janë marrë dy vendime më rëndësishme këto momente, janë regjistruar dy koalicione të po themi të orientuara nga Sali Berisha, koalicioni i parë është ai quhet Aleanca Liberale, një koalicion me disa parti jo parlamentare, që janë mbështetur me firmë nga tre deputet të Berishës, Tretan Shehu, Luan Baci dhe Edmond Spaho. Ky koalicion u kundërshtua nga PD-ja zyrtare duke thënë se këta tre deputet duhet ta kenë deklaruar përkatësinë e tyre politike vetëm është regjistruar së fundi kjo përkatësi, po duhet bërë 6 muaj përpara zgjedhjes sipas tyre, por Liran Celibashi pranoi të regjistrohej këtë koalicion. Gjithsesi Celibashi nuk ishte kaq zemërgjer ndaj Berishës kur regjistroi koalicionin e tij të dytë. Koalicioni që është dhe koalicioni kryesor, ku do të garojnë kandidatët për kryetar bashkie me emrin Bashk Fitojmë, propozon të kryesues Partinë e Lirisë në përbërje Partinë Demokratike, Partinë e Panjel Dulës dhe Partinë e Nërëndokës, por komisioneri tha se Partinë Demokratike nuk është e lidhur me Berishën zyrtarisht dhe PD-ja zyrtare nuk konfirmon dëshirën për qënë pjeset i koalicioni, e pyeti Partinë e Lirisë nëse dëshiron të korrigjoj informacionin, por ata nuk pranuan të korrigjojnë dhe Celibashi vendosi të regjistroj koalicionin Bashk Fitojnë, por duke fshirë emrin e Partisë Demokratike. Pra, koalicioni Bashk Fitojnë, që është dhe koalicioni qëndrori Partisë së Lirisë Bashk me Zotin Berisha, nuk do të përmbaj emrin e Partisë Demokratike. Pra, aty ku kandidatët primare do të jenë të regjistruar si garues për 14 maj, do të kenë me vete emrin e Partisë Demokratike, po vetëm emrin PL, PBD1 dhe PDK. Në këtë mënyrë, Zoti Berisha nuk e ka fituar një raund tjetër të përpjekjeve të tij për të regjistruar PD-n në zgjedhje dhe të garoj me emrin e Partisë Demokratike bashkë lidhur me të, por kjo nuk do të thotë që kandidatja primare do të garojë në këtë koalicion. Njësoj se në 6 mars 2022, Partia e Lirisë dhe Ilir Meta e shpëton Sali Berishën nga kjo urgjencë zgjedhore, duke i lënë mundësinë të kandidojë, por pa logon e partisë.
Sonar, di që është edhe kohë shkurtër ndoshta që pas këtij vendimi nga ana e KSZ, po ka pasur një reagim nga zoti Berisha në këto minuta apo të tjerë eksponentë që e mbështesin zotin Berisha lidhje me këtë vendim? Sigurisht ai ka një përfaqësues pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili e kundërshtoi vendimin dhe kërkoi që të pranohej përbërja ose përcaktimi edhe i Partisë Demokratike si pjesëmarrëse në këtë koalicion. Por po themi mbrojtësi kryesor ishte Altin Kaziaj nga Partia e Lirisë, sepse ai është partia që ka propozuar këtë koalicion për katës, por nuk ishin surprizuar edhe për parambledhjes për fajsuesi i Berishës dhe për fajsuesi i Lërmetës. E dini që farë ndodhte, ata e këshin provuar të skenar dhe 6 mars vitin e shkuar, kur patëm disa zgjedhje të pjesshme bashkiake, dhe e dini që komisioneri do të bepron të kështu, madje thanë që nuk kanë dërmën të ankimojnë këtë proces, pasi janë dhe vetëdijshëm që ligjërisht nuk bazohet kërkesa atyre në ndonjë shtrat të shëndetshëm ligjor, por besonin që do ta promovonin këtë si mekanizëm për të mos të pranuar që u dorëzuan. Gjithsesi, konfirmojnë që në këto momente zoti Celi Bashi ka marrë vendimin për të regjistruar zyrtarisht Partinë Demokratike në zgjedhje me nënkryetar Ekile Dalibeajin dhe këtu ka përfunduar kjo pjesë rëndësishme mbledhjes pavarësisht kundërshtive të bëra nga Partia e Lirisë, po edhe nga partia ose nga grupimi i foltore si përfaqësohet punë në emër të Sali Berishës. Esion, faleminderit. Ndërkohë ne ndalemi tek zhvillimet e rëndësishme të tjera të ditës së sotme. Bëhet fjalë për takimin e rëndësishëm të udhëheqësve të Kosovës dhe Serbisë që po mbahet në Ohër me ndërmjetësimin e të dërguarve të BE, Borrell dhe Lajçak. Pak para nisjes së samitit, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se është i gatshëm për të arritur një marrëveshje e cila pritet të përmirësojë marrëdhëniet mes dy vendeve. Por ai shtoi se do të ketë prioritet interesin e Kosovës dhe integritetin territorial të saj. Un jam optimist, jam i vëmendshëm dhe do të bëjmë më të mirën për Republikën e Kosovës, kushtetueshmërinë, sovranitetin, integritetin territorial, interesin publik dhe të popullit për të gjithë qytetarët pa dallim, sepse un jam kryeministër i Republikës i të gjithë qytetarëve pa dallim. Në këtë rast me këtë rast, përveç se jam optimist, kam ardhur me qëllim të mirë, me vullnet të mirë dhe në mirë besim që dakordimin e arritur më herët, që fatkeqësisht nuk u nënshkrua në Bruxelles me datë 27 shkurt, ta vazhdojmë përmes bisedimeve për planin e zbatimit dhe në këtë mënyrë ta rrumbullaksojmë marrëveshjen për normalizim të marrëdhënieve. Keni pranuar planin e zbatimit dhe akovrejtjen e të, sepse do të kemi bisedime për planin e zbatimit, sepse nuk ka tekst të përfunduar. Përderisa nuk ka tekst të përfunduar, nuk mund të ketë përfundim të bisedimeve, e përderisa s'ka përfundim të bisedimeve, nuk mund të ketë marrëveshje. Unë jam këtu për dialog parimor, të hapur, serioz, që duhet të rezultoj me marrëveshje. Marrëveshja nënkupton tekst përfundimtar dhe të dakorduar. Pra nuk kam ardhur për bisedime për bisedime, por për bisedime për marrëveshje. Faleminderit shumë. Dhe nga studio lidhemi drejt për së drejti me Ohrin, aty ku ndodhet gazetaria Linda Karadaku. Po. Linda, të përshëndesim sërish, nëse mund të thuash nga Ohri. Po. Në çfarë pike të agjendës jemi në këtë moment që flasim, që nëse ora shënon 12:09 minuta eksakt. Eksaktësisht jemi në pjesën kur pritet të përfundojnë takimet dypalëshe. Pra, takimet që kanë qenë me udhëheqësit e Maqedonisë së Veriut, me përfaqësuesin ndërkombëtar dhe me Kurti dhe Vučić, pastaj kemi pasur takimet veç e veç midis Vučić dhe përfaqësuesve ndërkombëtar Borrell, Lajçak, Escobar si vëzhgues, pra i pranishëm, dhe pastaj me kryeministrin Kurti dhe në 12:30, pra fiks mbas 20 minutash, pritet që të kemi dhe të fillojë takimi i përbashkët.
do të jenë kryeministri i Kosovës Albin Kurti, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, Borrell, Lajçak, Escobar dhe është ai takimi, si më thon, plenar ku pritet të shikojmë nëse është arritur rezultat ose jo. E dim që tema kryesore sot është plani i zbatimit, ne edhe kemi dhënë planin e zbatimit dhe pjesa ku sigurisht palët kanë diferencat e veta. Kosova, në këtë rast kryeministri Kurti e ka pasur për pikën e parë, pra që pika e parë në planin e zbatimit është statuti asociacionit që duhet të dorëzohet nga Kosova drafti i parë fiks 15 ditë pas nënshkrimit të marrëveshjes. Ndërkohë që Serbia ka vazhduar, domethënë atë që ajo e konsideron problem, që ka të bëjë me antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare, me theks të veçantë në Kombet e Bashkuara. Në 13:30, me sipas burimeve tona, pritet që të ketë një drek të përbashkët të gjithëve. Kemi pyetur këtu edhe zyrtar, të cilët janë të pranishëm se çfarë ka, a ka ndonjë lajm nga brenda atyre sallave të mbyllura ku zhvillohen takimet, nëse palët po shkojnë drejt një dakordimi, por është shumë hermetike. Deri tani nuk dim nëse ka përparim apo jo në këto bisedime. Dim gjithashtu që pritet që presidenti i Serbisë të drejtohet mediave të vendit të tij, do të shikojmë nëse do të ketë nga pala e Serbisë ndonjë deklarim në lidhje me qëndrimin që ka mbajtur dhe nëse janë përafruar qëndrimet me Kosovën, ndërkohë që duhet teksuar se ka një bum diplomatësh ndërkombëtar këtu dhe presioni ndaj palëve është ndoshta po aq i madh sa çka që ndikur në Rambuje. Po. Di që për shkak të masave të sigurisë ndoshta është edhe pamundur për të pasur akses në gjitha sallat apo aty ku zhvillohen takimet her pas here, po nga sa ke mundur të mësosh ose nga bisedat me kolegët ka pas një rast sepse ndonjëherë me shumë interes shihen edhe ato që nuk mund të thuhen me fjalë. Këtu e kanë fjalën ndoshta ndonjë gest, ka një tension mes Kurtit edhe Vučić apo ndonjë episod që vlen për të përmendur? Në fakt, ajo që na kanë thënë, zyrtar të rëndësishëm, sepse janë biseda off the record dhe nuk mund të përmendim emra, është e para që bisedimet e sotme nuk duhet të shihen dhe në përgjithësi, dialogu Kosovë-Serbi dhe arritja e marrëveshjes nuk duhet të shihet si trofe, pra si fitore e njërës palë mbi palën tjetër. Tjetra ka pasur të bëj me qëndrimin qoftë Kurti, qoftë Vučić, dhe ideja është që secili prej tyre në fakt nuk është se i është lënë hapësirë për të manovruar më. Edhe ABC News ka pasur këtë material ekskluziv për çështjen e sankcioneve që pasojnë, dhe veçanërisht duhet pasur parasysh që Vučić ka qenë në anturazhin e ish presidentit Slobodan Milošević në atë kohë dhe nga njerëzit që ka kundërshtuar marrëveshjen e Rambujes dhe nuk do ta bënte dy herë të njëjtin gabim, sepse e di çfarë pason pas asaj. Ndërkohë që për kryeministrin Kurti sigurisht presioni ka qenë nga të gjitha anët. Ajo që i bashkon të dy lideret, të qoftë Kurti e qoftë Vučić, është fakti se të dy kanë një të kaluar, të cilën sigurisht që nuk mund ta ndryshojnë, por mund të ecin përpara duke e lëna të pas. Këto janë gjykimet dhe qëndrimet që na kanë thënë në biseda private zyrtar këtu në Ohër, para pak minutash në fakt. Linda, faleminderit sërish. Ndoshta edhe ky është fokusi. Po. Faleminderit. Faleminderit, do të jemi në lidhje të vazhdueshme bashkë. Ndërkohë mbetemi sërish te kjo çështje ku ABC News ka zbardhur udhëfyesin e zbatimit të planit europian. Në dokument janë renditur të gjitha hapat që do të ndërmerren pas nënshkrimit të marrëveshjes, ku përfshihet propozimi i një statusi për asociacionin e komunave serbe në Kosovë. Po ashtu, në dokument theksohet se Brukseli do të krijojë paketa financiare për të dyja palët, por që nuk do të shpërndahen në rast se nuk janë zbatuar të gjitha pikat. Ky është aneksi i marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë. ABC News ka zbardhur udhërrëfyesin e zbatimit të marrëveshjes europiane që dy liderët e Kosovës dhe Serbisë, Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić, do të diskutojnë këtë të shtunë në Ohër. To hapa do të jenë të domosdoshme për të realizuar nga të dyja palët pas nënshkrimit të marrëveshjes bazë të propozuar nga Bashkimi Evropian. Ndër të tjera, në dokumentin e siguruar nga ABC News, thuhet se brenda 15 ditësh nga nënshkrimi i marrëveshjes, palët duhet të mblidhen për të diskutuar një draft të statutit për krijimin e asociacionit në komunat me shumicë serbe. Jo më vonë se 15 ditë pas nënshkrimit të marrëveshjes bazë, ekipi menaxhues do të mblidhet për të paraqitur një draft të parë të statutit për të siguruar një nivel të përshtatshëm të vetë menaxhimit për komunitetin serb në Kosovë, në dialogun e lehtësuar nga BE-ja, pas të cilit palët do të fillojnë menjëherë negociatat
për statutin në lehtësimin e BE-s. Menjëherë pas paraqitjes së këtij drafti, të dyja palët duhet të mundësojnë hyrjen në fuqi të këtyre pikave. Njohjen reciproke të dokumenteve të tyre respektive dhe simboleve kombëtare, shkëmbimin e misioneve të përhershme në bazë të marrëveshjeve paraprake lidhur me angazhimet praktike. Palët duhet të angazhohen dhe të finalizojnë negociatat e të bien dakord për statutin në një kohë të përshpituar. Pas kësaj Kosova duhet të angazhohet për të siguruar që ndryshmërinë ligjore të asaj që dakordsohet dhe të mbështesë atë duke miratuar një dekret. Po ashtu, Prishtina brenda një muaj duhet të zyrtarizojë Kishën Ortodokse Serbe. Brenda 30 ditëve pas themelimit të Komitetit të Përbashkët, Kosova do të zyrtarizojë statusin e Kishës Ortodokse Serbe në Kosovë dhe të fillojë procedurat e brendshme për mbrojtjen e objekteve të trashëgimisë fetare dhe kulturore serbe, sipas dialogut të lehtësuar nga BE-ja. Në dokument po ashtu thuhet se Bashkimi Evropian është angazhuar të krijojë një paketë të veçantë të ndihmës financiare për projekte të përbashkëta të palëve. Kjo pikë do të zbatohet pas 150 ditësh, por vetëm kur të dyja palët të kenë plotësuar të gjitha nenet e nënshkruara. Pak orë përpara samitit të Ohrit, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara lëshuan ultimatumin e fundit në tavolinën e Kurtit dhe Vučić. Me zë të unifikuar, Serbia dhe Kosova paralajmërohen se nëse nuk vendosin firmën sot në Ohër, do të përjashtohen nga proceset integruese, do të izolohen dhe do të rrezikojnë trazira të brendshme. ABC News siguron dokumentin non paper që u është lënë atyre në tavolinë. Të shtunën në orë, Kurti dhe Vučić nuk do të përballen vetëm me të shkuarën, por edhe me të ardhmen e dy vendeve që drejtojnë. Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe NATO kanë vendosur të flasin me një zë të përbashkët, sa i përket pritshmërive, por edhe padurimit të perëndimit për zgjidhjen përfundimtare të konfliktit Kosovë-Serbi, i cili rrezikon të ndjellë në rajonin e Ballkanit Perëndimor ndikimin rus të bllokojë integrimin dhe të rrezikojë sigurinë e BE-s, ku shumica e vendeve anëtarë janë edhe anëtarë të NATO-s. ABC News ka në dorë një dokument non paper, i cili u është vënë në tavolinë Aleksandër Vučić dhe Albin Kurtit. Dokumenti është pa kokë, pa firmë dhe pa vulë, një praktikë e zakonshme e përdorur nga diplomacia amerikane si një armë fundit për të detyruar palët për të pranuar një marrëveshje, duke paralajmëruar edhe pasojat serioze në rastin e refuzimit. Ky dokument non paper, i mbështetur nga SBA dhe Bashkimi Evropian, ka paralajmërimin më serioz për të dyja vendet, nëse nuk firmosin të shtunën marrëveshjen e rënë dakord dhe që siç thot dokumenti, nuk është më i negocueshëm. Në një kohë kur Rusia teston vendosmërinë perëndimore në Ukrainë, në një kohë kur Kina arrin të ndërmjetësojë një marrëveshje historike midis Arabisë Saudite dhe Iranit, duke u imponuar fuqishëm si një lojtar botëror i aftë për të ofruar, komuniteti perëndimor nuk e ka luksin e dështimit në Ballkanin Perëndimor, oborri i shtëpisë së BE-s dhe NATO-s. Marrëveshja themelore është një kompromis i vërtet i brendshëm i BE-s, i pranueshëm për shtetet anëtare njohëse dhe jo njohëse. Edhe Kosova dhe Serbia duhet ta përqafojnë atë. Uniteti i Bashkimit Evropian kufizon opsionet e Serbisë dhe Kosovës. Por jo më pak i ashpër është kërcënimi ndaj Albin Kurtit, nëse të premten nuk firmos marrëveshjen e dakordsuar e tashmë të panegocueshme. Nuk ka rrugë dalje. Dështimi i Serbisë për të harmonizuar pozicionin e saj me BE-n do të krijojë një mundësi që Kosova të rritet pa pasur nevojë të punojë me Beogradin. Serbia nuk ka veto për unitetin BE NATO. Nëse refuzon marrëveshjen, Serbia do të mbase edhe 5 mosnjohësit. Pavarësisht nga rezultati, BE dhe NATO përfundimisht do të flasin në një zë të vetëm për Kosovën. Kosova duhet të përmbush plotësisht pritjen e komunitetit perëndimor, veçanërisht duke respektuar marrëveshjet e kaluara. Refuzimi i Kosovës për ta bërë këtë mund të ketë pasoja të rënda për të ardhmen e Kosovës. Të zhgënjur partnerëve perëndimor do t'ju mungojnë nxitja për të mbështetur rritjen e mëtejshme të Kosovës. Pa këtë mbështetje thelbësore, Kosova mund të shohë një përmbysje të progresit në disa fusha. Kërcënimi për mos firmosjen, pranojnë marrëveshjen dhe harmonizojnë qëndrimet e tyre me BE-27. Refuzoni marrëveshjen, pezulloni rrugën e integrimit në BE dhe hidhni tutje të gjitha proceset dhe përfitimet e lidhura. Së shpejti do të pasoj izolimi dhe trazirat e brendshme. Dokumenti non paper thekson rëndësinë e kësaj marrëveshje të tyre, sponsorizuar nga Bashkimi Evropian dhe elementët kryesor, respekton vijat e kuqe të palëve për të akomoduar vijën e kuqe të Serbisë për mosnjohjen e pavarësisë së Kosovës
Kosova bën një hap prapa në këmbgulljen e saj për një normalizim të përqendruar vetëm në njohjen reciproke. Në vend që të luftoj me Serbin, Kosova zotohet të punoj me Serbin për zgjidhjen e nevojave praktike të të gjithë njerëzve dhe komuniteteve. Si pas marveshjes dakordësuar, Serbia bën një hap prapa për të akomoduar vijën e kuqe të Kosovës për të mos negociuar pavarësinë e saj dhe zotohet për marrëdhënie të plota praktike me Kosovën. Në vend që të luftoj për Kosovën, Serbia zotohet të punoj me komunitetin ndërkombëtar për të përfituar të gjithë njerëzit dhe komunitetet që jetojnë në Kosovë. Angazhimi ndaj paqes rajonale dhe vlerave të Bashkimit Evropian, Serbia dhe Kosova zotohen për zgjidhjen paqësore të të gjitha mosmarrveshjeve. Serbia angazhohet të përmbahet nga çdo veprim që perceptohet si armiqësi diplomatike ndaj Kosovës. Kosova angazhohet për një nivel të duhur të vetë menaxhimit për Kosovën si dhe kujdesin për komunitetin serb në përputhje me vlerat e BE-s dhe praktikat më të mira ekzistuese. Dokumenti non paper ritheksun dhe rëndësin që ka marrëveshja themelore, jo vetëm për marrëdhëniet ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Krah kritereve të Kopenhagës, marrëveshja themelore do të menaxhoj edhe procesin e integrimit të Serbisë dhe Kosovës në BE. Për të shmangur gabimet e saj në të kaluarën, BE-ja dhe pjesa tjetër e komunitetit perëndimor do të mbështesin në mënyrë aktive të dyja palët financiarisht, ekonomikisht dhe politikisht në çdo hap të rrugës. Përmes procesit të Berlinit dhe komunitetit politik evropian, BE-ja dhe pjesa tjetër e komunitetit perëndimor do të ofrojnë një kornizë të besueshme të integrimit në BE për Serbinë, Kosovën dhe pjesën tjetër të 6 vendeve të Ballkanit perëndimor, me stimuj të qartë dhe të besueshëm ekonomik, financiar dhe politik, pra një integrim më i shpejt edhe me më shumë para ndaj ekonomive të tyre. Ky dokument pra përmbledh ultimatumin final ndaj Vučić e Kurtin. Ata të premten, me firmën apo jo firmën, e din tashmë se çfarë përfitojnë dhe rrezikojnë, kanë në dorë dhe fatet e vendeve të tjera, përfshirë të Shqipërisë, por edhe të kombit shqiptar të ndarë në 5 vende të Ballkanit Perëndimor, një barë e rëndë për Kurtin, të cilën, nëse ai të premten nuk firmos, do të mbaj jo thjesht vetë, por do të ndaj me të gjithë shqiptarët dhe jo vetëm me shtetasin e Kosovës. Ky non-paper që publikon sot ABC News tregon vendosshmërinë amerikane dhe europiane. Koha është tani, nesër do të jetë shumë vonë dhe dëmet të parikuperueshme. Për rëndësinë e arritjes së një marrëveshje në Ohër mes Kosovës dhe Serbisë ka folur edhe Ali Ahmeti, kreu i Partisë Shqiptare të Maqedonisë Veriut, BDI. Ai Ahmeti, i cili është i pranishëm në Ohër, tha se palët e kanë vështirë të firmosin këtë marrëveshje, e cila sipas tij në fakt do sillte avantazhe për të dyja vendet. Ne ndjekim një pjesë nga deklarata e Ali Ahmetit. Sigurisht kjo që bëhet sot është në të mirë të dy vendeve, është në të mirë të qytetarëve të Kosovës, është në të mirë të qytetarëve të Serbisë, edhe Serbia duhet të reflektojë, edhe Serbia duhet të haprojë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Nuk mund të ketë një Serbi brenda Evropës pa i stabilizuar marrëdhëniet në të gjitha fushat me Kosovën. Sigurisht, për palet nuk është elit, dhe u mendoj që e kam palet parasysh, dhe një kemi bërë hapa dhe kemi marrë vendime, që ndoshta rruga, dhe nga rruga kemi qenë presion që ato vendimet mos merren. Dhe sot merren, apo do ketë parasysh, ardhmëria dhe jo e shkuara. U mendoj që po ato autorion të cilët në vazhdimësi kanë investuar që rajoni Ballkanit Perëndimor për herë të jetë një vatër zjarri, për herë të jetë një vulkan i pa shuar, por në momentin e duhur kur pronarvet dhe padronve të cilët punohen për regres dhe për mos instalim të paqes në rajonin e Ballkanit Perëndimor, thot, do u pëlqej dhe në base edhe shampanja do të hapin Moskë edhe në çdo vatër që nuk i intereson Ballkani stabil dhe i paqet.
E ndërsa po zhvillohet takimi mes presidentit Serbis Aleksandar Vučić dhe kryeministrit Kosovës Albin Kurti, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg ka inkurajuar palët që të arrijnë një marrëveshje. Kjo sipas numrit 1 të aleancës më të madhe ushtarake në botë do të thotë stabilitet për dy vendet dhe gjithë rajonin e Ballkanit. Bisedimet e ndërmjetësuara nga BE në Ohrid janë të rëndësishme dhe presin presidentin Serbis Vučić dhe kryeministin Albin Kurti të angazhohen në mënyrë konstruktive dhe të bëjnë përparim. Ky është çelësi për stabilitetin e qëndrueshëm dhe të ardhmen europiane dhe euroatlantike të rajonit. NATO dhe KFOR vazhdojnë të punojnë për një Kosovë të qëndrueshme dhe paqësore, shkruan sekretari i përgjithshëm i NATO-s. Ne do të shkojmë në reklama në këto momente, do të rikthehemi vetëm pas pak. Rrugore, pra edukimin rrugor në përgjithësi, por duke përdorur këtu edhe të gjithë këtë park që është krijuar, do ishte shumë e udhës edhe ata të bashkoheshin edhe të kishte sa më shumë aktivitete flamur. Unë do sugjeroja që të bëni një lloj kalendari me shpërndarje në shkolla, që të ketë organizim edhe gjatë ditëve normale të javës, pra jo vetëm fundjavë, se në fundjavë mund të jetë pak më e lirë se i sjellin vetë prindrit fëmijët, ndërkohë që gjatë ditëve të javës shkollat mund të organizohen sipas kurrikulave dhe të sjellin fëmijët këtu, dhe ne të kemi mundësi që një pjesë ta mbulojë arëshëja dhe pjesën tjetër të përshëtërojë, pasi të dy entet kanë fokus në sigurinë rrugore tashmë. Duke qenë se kjo është në hyrje të qytetit, duke qenë se drejtorit që përmendëm janë faktor anale, mund ta bëjmë këtë lloj kalendari aktivitetesh dhe për Tepelen. Patjetër. Dhe për Përmetin, dhe për Kryqëzyrën, dhe për Libovën e Dropullit, sepse është një park me përmasa të tilla dhe afërsit distancat janë 10 minuta, 15 minuta, jo më shumë. Kështu që merr një karakter rajonal jo vetëm për Te kanë atë tjetër gjithë qarkun flamur, nuk e kemi vetëm për bashkinë Gjirokastër. Dhe po ta thot. Përmeti dakord me. Edhe Tepelenu dhe. Do të diskutojmë me Tërmetin këtë pjesë. Dgjaj po ta thot, sepse do na ndjeki Tërmeti live, edhe pastaj do thot ja të tëra i çoni në Gjirokastër, nuk mbeti asgjë. Jo, për Tepelenën. Dhe për Tepelenën, prandaj e kemi vënë në hyrje që të ketë akses dhe Tepelena, mos i duhet futet në rrugizat e Gjirokastrës. Okej, atëherë, unë ju falenderoj shumë për pritjen sot. Ishte me të vërtetë kënaqësi. Pasi këto janë punë të mira që si tham edukojnë dhe rrisin brezat e ri dhe pjesëmarrja sot këtu në një ditë pranvere, totalisht pranvere do thoja dhe të gjithë qershit e kumbulla që i shikoja rrugës që kishin çelur, ja vlejte. Ministra Gjirokastra ju mirpret. Edhe kur kemi dhe aktivitet tila dhe investimet tila... Sidomos kush... aeroportit tuaj. kemi kampionatin europian të aeronautikës në Gjirokastër në tetor të 2023 që do të bëhet tu. Kështë aty do na vish pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Se kemi dhe turistike... Keni luftuar për këtë aeroport. Edhe transport të gjitha i kemi. Shumë mirë pra. Faleminderit shumë dhe ditë mbarë gjithve.
Kemi ndjekur kështu drejt për së drejti nga qyteti i Gjirokastrës, ka qenë zëvendës kryeministra e njerëz, ministra e infrastrukturës dhe energjisë zonja Belinda Balluku, gjithashtu është shoqëruar nga ministra e turizmit zonja Mirela Kumbaro në Traffic Town, një kënd edukativ për fëmijët e vegjël sa i takon sigurisë rrugore. Ndërkohë, do të kalojmë në të tjera zhvillime sa i takon arrestimi dy ditë më parë të kryetarit të bashkisë së Bulqizës Lefteralla. Kam Ermal Vija në këto moment, Ermal, të përshëndes sërish, nëse mund të thua, çfarë ka deklaruar kryetari i bashkisë Bulqizë për para prokurorisë së posaçme? Si bora seansa nisur prej orës 10:15 minuta për verifikimin e masës sigurisë dhe në mungesë ndaj ish kryetarit tashmë në fakt bashkisë së Bulqizës Lefteralla në kryetare së kësaj bashkie dhe disa zyrtarve të tjerë apo edhe dy biznesmenve të arrestuar me akuzat e shpërdorimit të detyrës shkeljes së barazisë në tender dhe falsifikimit të formularëve ka nisur në gjykatën e posaçme ku në fakt edhe pritet të mbarojë të përfundojë po themi seansa për vlerësimin e masës sigurisë të dhënë në munges, ku gjykata me kërkesë të prokurorisë ka lëshuar të paktën 10 masa aresti në burg, përfshi dhe Lefteradhën dhe 3 të tjera në masën e arestit shtëpiak. Në seancën që po zhvillohet me dyer të mbyllura, Lefteralla në fakt i shprehur për ballë gjykatës apo dhe për ballë prokurorisë se arestimi i tij nuk ka lidhje me tenderin me vlerë 3 milion euro, po ai e ka cilësuar si një arestim politik. Ai ka treguar për ballë gjykatës se ka respektuar vetëm procedurën dhe ka zbatuar ligjin sa i takon dhënjes me po themi dhënjes së lejes për ndërtimin e një ujësjellësi në zonën e Bulqizës, vlera e të cilit për llogaritet në rreth 3 milion euro. Por nga ana tjetër prokuroria në seancën për vlerësimin e masës sigurisë i ka thënë gjykatës se Lefteralla dhe personat e tjerë në bashkëpunim me njëri tjetrin, edhe pse në fakt kanë dhënë lejen për ndërtimin e këtij ujësjellësi, ja kanë po themi këtë kanë hapur tenderin për fitimin e garës në fakt për të ndërtuar tenderin e këtij ujësjellësi. Fillimisht kanë qenë dy kompani të cilat në bazë dokumentash e kanë përfituar të drejtën për ndërtuar ujësjellësin, por në të vërtetë ndërtimi është kryer nga një tjetër kompani e lidhur ngushtë me Lefteradhën, i cili edhe në fakt edhe biznesmeni i cili përfaqësonte këtë kompani është arrestuar. Për gjitha këto, prokuroria ka ngritur akuzat sikundër i përmend ato të shpërdorimit të detyrës, shkeljes së barazisë në tendera dhe akuzën tjetër të falsifikimit të formularëve. Duhet thënë nga ana tjetër në fakt Sibora që përveç se prokuroria në ditën në fakt që nisi edhe një njoftim zyrtar sa i takon masave të sigurisë të lëshuara ku kanë qenë të paktën 13 masa sigurie, në njoftimin zyrtar thuajse të gjitha janë ekzekutuar nga policia e shtetit, por ndryshe ka ndodhur në fakt ditën e sotme ku në gjykatë është dorëzuar një nga personat ndaj të cilit ishte lëshuar një urdhër aresti, bëhet fjalë për Lefte, bëhet fjalë më falni vetëm një sekond, bëhet fjalë për një jurist të bashkisë, juristi bashkisë i cili ishte ulëshuar një masë aresti për Leonard Daçin, personi i cili nuk ishte arrestuar deri në këto momente, por është dorëzuar nga avokati i tij mbrojtës ditën e sotme në ambientet e gjykatës, aty ku po zhvillohet edhe masa e sigurisë, pra verifikimi i masës së sigurisë. Këto po themi janë zhvillimet e fundit sa i takon. Një sekond, për ta sqaruar këtë Ermal, kur themi është dorëzuar nga avokati i mbrojtës, juristi në fjalë, ka qenë një nga personat që supozohet të ishte nën arrest, na e sqaron edhe një herë të gjithë të lutem. Bëhet fjalë për Leonard Daçin, ndaj të cilit është lëshuar një mas arest në burg në munges, por deri ditën e sotme policia nuk e kishte arrestuar dhe ai është paraqitur në gjykat, pra është dorëzuar nga avokati i tij mbrojtës në seancën që po zhvillohet këtu në gjykatën e posaçme. Ndaj këtij të fundit është ngritur akuza e shpërdorimit të detyrës, shkeljes së barazisë në tendera dhe falsifikimit të formularëve dhe ditën e sotme prej në fakt prej datës 16 apo prej datës 15 ku prokuroria ka zhvilluar operacione së bashku me policinë e shtetit sa i takon arrestimit të 13 personave të përfshirë në këtë aferë. Leonard Daçi është dorëzuar vetëm ditën e sotme në gjykatë aty ku po zhvillohet edhe masa e sigurisë, pra verifikimi i masës së sigurisë të dhënë në mungesë. Pse nuk është arrestuar? Nuk ka qenë në Shqipëri?
nuk është gjetur në banesë nga policia shtetit si duke dhe nuk është arrestuar nga policia deri ditën e sotme, ku i është dorëzuar vetë në gjykatë, atje ku po zhvillohet dhe masa e sigurisë. Pra, policia, edhe pse në fakt vi njoftimi zyrtar apo dhe të prokurisë së posaçme, thuaj se të gjitha masat e lëshuara nga prokuroria dhe të miratuara nga gjykatë janë ekzekutuar nga policia shtetit, ndryshe ka ndodhur sot ku Leonard Daci është paraqitur i vetëm në ambientet e gjykatës në shoqërinë e avokatit të tim mbrojtës. Ermal Via, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë. Ndërkohë, jepet masa arrest me burg për efektivin e forcave speciale Renea Altin Morina. Ai u arrestua pak ditë më parë kur në një makinë tip Audi u gjendën 113.000 euro, 290.000 lekë të reja dhe 80 pound. Prokuroria në fillim e akuzoi për shpërdorim detyre, fshehje të ardhurash dhe pastrim parash. Ndërsa ditën e sotme, prokuroria ka ndryshuar akuzën me atë të pastrimit të parave. Morina është prerë në gjyq që lekët i ka marrë nga një biznesmen 30 minuta para arrestimit për arsye personale. Ai është treguar i gatshëm të bashkëpunojë me prokurorinë. Diana Bahçia, gruaja e cila u nda nga fëmia i saj vetëm 8 ditë pasi e kishte sjellë në jetë, rrëfen orët e vështira që kaloi në qeli. Diana Bahçia, nëna e arrestuar pak ditë më parë, kur kishte vetëm 8 ditë që kishte lindur foshnjën e saj, është akoma e tronditur prej arrestimit dhe shkëputjes nga i vogli i porselindur. Ajo rrëfen se në qelinë e burgut vetëm ka qarë. Për mua ishte shumë e vështirë. Unë e përballoja dot, me zorë kam ndenjë unë atje. Tu qaj ditë natë, dhimbje trupit kam pasë. Diana tregon se askush nuk e mori parasysh ishte një nën e cila sapo kishte sjell në jetë një fëmijë. Thjesht më thanë një e dënuar. Një muaj e 10 ditë. Atë Tiranës më thanë një muaj 20 ditë. Nuk kena lidhje thanë me atë punë. Thjesht e dënuar. Do vinë policia e Tiranës më të marrë. Kam ndenjë në aty më shkodër një 3 orë 4. Kanë arë policia e Tiranës më kanë marrë. Nuk kanë, me të thënë drejtën, nuk kanë full fare. Nuk kena që me të bërë, dhe asgjë. Historia e trishte e Diana Bahçes, e cila u arrestua duke u ndarë nga foshnja e saj 8 ditësh, shkaktoi një zemërim të madh në opinionin publik dhe çështja e saj u diskutua edhe në parlament. Policia e Tiranës ka bllokuar një mjet luksos drejtues i cilit kishte publikuar në TikTok lëvizjen me shpejtësi të çmendur mbi 300 km/h. Por gjopa prej 1 milion lekësh të vjetra e vendosur për këtë shkelje është e papërfillshme për të. Edhe gjatë shoqërimit për në komisariat, Alex Visha sfidon policinë duke filmuar live këtë moment. U deshtë ndodhë aksidenti tragjik në rreth rrotullim në hyrje të Tiranës që policia të nisë kontrolet dhe të monitoroj rrjetet sociale për ata që pasionin e shpejtësisë publikojnë në TikTok, duke rrezikuar kështu edhe jetën e qytetarëve. Në këtë video të publikuar të martën i cilësuar si mbreti i TikTokut, Alex Visha shfaqet duke lëvizur me mbi 300 km/h në tunelin e Kalimashit. Për një moment, i riu ul shpejtësin nga 300 në 200 km/h dhe parakalon një tjetër mjet që udhëton të para ti duke i rrezikuar jetën. Por edhe pse me zë e figurë, policisë rrugore ju deshën 4 ditë për ta identifikuar. Të premten, njoftuan se Lamborghini drejtoi nga Alex Visha, ai u ndalua në rrugët e Tiranës për të shoqëruar më pas në komisariatin e rrugores. Por, si për ironi, i riu në këtë video të publikuar në TikTok, filmonte live momentin e shoqërimit. Ai u gjobit me 100.000 lekë të reja. Me ironi, në fletën e gjobës, Visha shkruan, nuk kam qenun drejtues i mjetit në videon që është publikuar. E me gjitha të, vlera e gjobës është e papërfillshme për Alex Vishën, në krahasim me të ardhurat që ai siguron nga videot që poston në rrjetin social TikTok. E thënë ndryshe, me postimin që tallet gjatë shoqërimit, ai shlyen gjobën e sërish del me fitim. Policia njoftoi se makina luksoze ju bllokua. Na falë Ferrari që po t'lejmë peng këtu. Marrje, marrje.
Ndryshimet në kodin rrugor të miratuara së fundit në parlament kufizojnë drejtuesit e rinj të mjeteve në makinat që do të përdorin. Në dy vitet e para pas marrjes së patentës, drejtuesit nuk do mund të përdorin mjete me fushi të mëdha motorike. Ndërsa rinovimi i lejes së drejtimit tashmë do të kryhet çdo 15 vjet deri në moshën 70 vjeçare. Për shkak të numrit të lartë të aksidenteve të shkaktuara kryesisht nga të rinjtë, autoritetet propozuan një sër ndryshimesh në kodin rrugor, të cilat u miratuan të rinjtë në kuvend. Shoferët e rinj që kanë patent të tipit B, në dy vitet e para që e kanë marrë atë, nuk duhet të drejtojnë mjete motorike me fuqi të lartë, që varion nga 500 deri në 1500 kubik. Drejtoria e Transportit Rrugor ka hartuar një listë me 13 tipe mjetesh që shoferët e rinj duhet të drejtojnë. Një nga ndryshimet e miratuara është zgjatja e afatit të rinovimit të patentës, që do të bëhet çdo 15 vjet në krahasim me 10 vite që ishte. Ky afat për kategorinë A dhe B do të jetë deri në 70 vjeç dhe mbi këtë mosh, konfirmimi i vlefshmërisë bëhet pas dorëzimit të certifikatës mjekësore. Kodi i ri rrugor parashikon zgjatje të së drejtës për ushtrimin e profesionit të instruktorit të autoshkollës deri në 70 vjeç, nga 65 që ishte deri më tani. Me ndryshimet e reja të kodit rrugor, nëse një qytetar gjobitet për shkelje të ndryshme të kodit rrugor, këtë gjob, nëse e paguam brënda një afati 15 ditor, pagesa do të bëhet me 50% ulje, ndryshe nga më herët, që nëse një gjob paguhej brenda fatit 5 ditor, paguhej me 20% ulje. Ashpërsim dhe dyfishim të gjobës për qytetarët që u hiqet patenta, parashikohet në kodin e ri rrugor. Kjo kategori shkelësish do të paguaj dyfish masën administrative, që të mos u bllokohet leja e drejtimit. Ndërsa për autostradat që plotësojnë kriteret, shpejtësia rritet nga 110 në 130 km për orë. Një tjetër propozim i votuar është edhe heqja e postobloqeve në rrugët nacionale, ku siguria rrugore do të mbikëqyret nga makinat inteligjente. Ato do të identifikojnë jo vetëm shkeljen që kryen një shofer, por edhe nëse kanë gjoba të papaguara, apo nëse mjeti ka kaluar ose jo kolaudimin. Ndryshimet e reja detyrojnë bashkit që 50% e vend parkimeve të jenë papagesë. Dhe kemi ardhë në fund të këti edicioni informativ, por për çdo informacion ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik për edicioni me të reja dhe zhvillimet më të fundit. Gjithashtu, ABC News e gjeni edhe në Valter Radius në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak, vjen Shqipëria Sot me Fabiola Hoxhën, në bashkëndaj e mi këtu, miru pafshim. Pa